dobrodošao. Dete mi është emisionës Gjohok. Ne si të takohemi edhe këtë të shonë. Edhe sot me një mësafir shumë special, prandaj që ndroni diri në fond me një, sepse kjo emision do t'jesh shumë interesant. Them kështu sepse sot kam tëftuar në studio Adin. Adin, faleminderit shumë që prandove ftesën, t'jesh pjesë emisionit Gjohok. Faleminderit për ftesën, knatësit jem këtu. Sot kemi na mësu që është me trajtu pak stresin, në në këthe në depresioni, mi me na gju pak edhe me na fojt pak këtë bio energi. Ska mi mësu, është kena me diskutu pak. Po, që është një farë mësimi këtu për njëzit? Mësimi merë kohë, po sa do kudo, me, ndoshta me i informu njerëst, se si funksionën kjo metod me të cilën unë i trajtoj problemet i caktume. Sa vite po bën andën që po merësh me bio energi? Tash, kemi kalu një vit në... Ja, në shkurtën në mars, nëse zga bëj, të më thonë veç që jemi hyrë një vjetë e diska. Mirë edhe si po shkon? Mirë me thonë se shkëllqyshëm, mirë ka dashë Zoti, me gjithë se une, dhe thonë, në kjo natyre punës është që nga njerë unë së punaj ka dhe detë, ka dy javë, dhe me thonë, ka një periud punaj, një periud nuk punaj, se është edhe ajo koha ku e daj për vetë vetën, teme dhe kam nevoj me e bo një farë, e rikoperimi edhe një farë rearanjimi, një farë relaxi, një farë pushimi për vetë vetën temë. Mirë, anëtën, si erdi puna me fillu me umirë me bioenergji? Po, ne kom cekë edhe në misione tjera që kom qenë, unë jam mjeshtër i meditimit me certifikim internacional, edhe meditoj dikun që ma shumë se dhe vjetë, edhe gjithmonë kom pas interesim për këto gjana, të më thonë, të kësaj natyre. Mirë, po nuk është diçka që unë e kom dame të tjertë. Më ka njovë gjithë tani jetën si njerit që ditë shumë kështu. Që akum bo këto dhe vjetë kom ledhe informacion edhe i kom hi, kom kry shkollimet, jem certifiku për modalitetet ndryshme, për bioenergji, disa lojt metodave, për tretman me kristale, për mbrojtje energetike, për trajtim të qakrave, të pikave energetike, kështu me radhë. Andin, hajde po rikëthejemi pak mbrapa në kohë që nga jo periuda që si e mirë me benditem. Cili ka qenë e rukëtimi ëtë për njerëzit që nuk e dinë edhe si fillove me u mirë me benditem? Kjo pas ndoshta një problem, ose ka qenë ndo një pikëthese madhe jo, një që një e bojmë edhe jena jo, to? Jo, po në gjithmonë kom qenë i qëditëshim edhe si fmi. Unë edhe vjeti kom pas, ja kom blinë një gazetë syri tretë, që ka isha me blinë trafik për para që shëngon ato qëtetit trafikat, ku ka pas revistat ndryshme, se atëherë na ishim në Nëkopim, akoma, edhe ka qenë një gazetë syni tretë, ku aty flitesht për elien, për fenomenet që ditëshme në përbot, me një ven, ku është rruga që shtu e që të ujnë, ujnë shkën të nashë, nuk shkën të poshtë. Edhe në të më thonë, ndodhi të natyrave spirituale, me thonë ashtu. Edhe gjithmonë në pej feminisë kom pas interesim për kësi sene. Edhe që o dashtë ko gja një rukëtim me ndodhë me ardhë dhe me një moshtë caktume, për me ardhë këtu ku jam, se gjithë shka në jetë për me ardhë dhe një pike caktume, është rukëtim. Aja rukëtim të shumica është shumë vjeqarë, nuk është pak vjeqarë, sepse rruga e spiritualizmit e dënë që ti me fillu rrugën për mbrenda vetës. Edhe është njëkosisht gjoja ma e lehtë me bo, po dhe gjoja ma e frikshme me bo për shumë njerëzë, më kuptan, sepse njerëzë në mënyrë të pavetdijshme ikin prej vetë vetës e vetë. Edhe mendojnë si përgjigjet janë jashtë. Përgjigjet nuk janë jashtë. Përgjigjet janë në mrenda. Po për disa njerëzë është pak problem se e tashmja e tyre është qaqe të mërshme, më thonë, në momentin në të cilën gjindin ata në moment, më thonë, ose në qast, në jetën e tyre, gjanat si qëndrojnë, që shënë të pozicionume, janë qëqë të të mërshme, apo qëqë në gjendje i jo të mirë, sa që ata ose mendojnë për të ardhmen, ose mendojnë për të kaliumen. Adin, po e vetëmja mundësi është me qenë tashë dhe këtu, sepse ti kudo që ti esh, ajo do t'jetë tashë dhe këtu. Dhe nëse mendëm për të ardhmen, ajo kur të vjen që ajo ardhmja për cilën kemi ndutit, ajo dhe të vjen si e tashme. Po këtën, e kaluara ka shkuti, së mund është me qenë asën të kaluarën, asën të ardhmen, mund është me qenë me mend. Po e vetë një mundësi për me eksperiencu ti një të tashme infinitive, është duke qenë tashë dhe këtu.
Dhe ajo është kushti numër 1 të qenurit tash dhe këtu, është kushti numër 1 për me fillu rrugtimin në brenda vetës. Mirë, po cilat qenë ato teknikat të ndin që njerëzit mundë me fillu, me praktiku, për me pas një mendje prezente dhe për me qenë të një dhe këto? Meditimi është ajo që neve në mundësën me qenë tashë dhe këtu, po unë e di që shumë njerëz mendojnë që meditimi është pjesë e budizmit, mendojnë që është pjesë e ndonjë feje. Po edhe pejgambert, edhe figurat fuqishme spirituale, të çfarë do religjioni, faktikisht ata kur i kanë marrë ato vahjet e tyre, e kanë bërë në formë meditative. Për këtë arsye, unë mendoj që meditimi është alkemia e religjionit të vërtetë, e cila gjendet mbrenda se cilit prej nesh, është thjesht natyrshmëri mbrenda se cilit prej nesh, që është aty edhe pret. Vetëm se është puna që na jemi shumë të ndikum, po sa qërështë në këto kohëna, prej mënyrës se si është zhvillu njerëzimi edhe teknologjia, edhe krejt këto ndikojnë në shpërqendrimin tonë, apo në largimin ton pikrisht nga që kjo esencë për të cilën po flasone. Mi, po çfarë ju ka ndihmu juve meditime? Cila që nga ato benefitit, përfitimet që i keni marë, prej se keni fillu ajo është individuale, mirë po meditimi si sa meditim... Sa të ka ndryshu të jetë atë meditimi si meditim mas pari ta mundësën me qenë tashë dhe këtu. Mm-hmm. Tash, se cili njeri në momentin kur është tashë dhe këtu, fillën me identifiku apo me i vetë disu problemet e veta. Apo kuptan, se për gjithdo gjatë që në ndodhë në një jetë, pajtori nuk është jashtë, është mbranda. Për këtë arsye, për me ndryshu bota për rreth neve, na do të me fillu me ndryshimin mbranda vetës. Mirë, pra njeri unë në një platformë, të më shumë adhe ka me vetën e që? Po, pa tjetër, reinventimi vetë vetës. Për shëto është individuale, për se cilë njeri është individuale, se cilë njeri e ka përvojen e vetë të veçantë. Për këtë arsye, unë jam për, gjithmonë jam për individin. Se unë ti mundemi për shembull me fillu me meditun në kohën e njëjtë, por eksperienca jote ka me qenë krejt ndryshe prej eksperiences të. Krejt ajo më varët prej mënyrës e si jemi programu, prej rrethit ku jemi rritë, edhe qëfar mentaliteti është i programumë në neve. Mirë, andenë, kur jemi tek bioenergjia, jo e praktikoni dhe shëroni njerës për mes bioenergjis, po na spjego pak të se për diko që nuk ka asë një loj informacionin, ndështë në rrasit saktu me mundet me tinglu pak kësa dhe e frekshme, se qysho, qysh funksionok, qështë që na spjego pak edhe na e disa mas pari, une në për mes bioenergjis nuk shëroj, une trajtoj, se edhe mi e ku trajton. Nuk shëron. Suksesi i çdo pune që e bëjmë na varet për një fuqie më të lartë. Prej hyjut, për dikush të univers, dikush të prej Allahut. Ska lidhje, qëllimin e kemi fjallën për të njëjtin sen i cili na ka kriju. Dhe më thonë, një super fuqi, një krijus, një zët, i vetëm. A kështë që edhe pse jashtë, unë e tituit për shemë, kër i ku marë certifikimet, mu si në titull më shkru në ty që jem healer, dhe me thonë shërhus, mirë po, une përshka këtë mënyrës se si unë i perceptoj gjanat, unë kom qef me thonë trajtus. Une e trajtoj, Zotje shërëm. Ta është bioenergia është një shkencë e cila merët ma në energetiket njeri jutë. Na i kemi dy komponente, apo jo, kemi trupin fizik dhe trupin shpirtëror, që mësë të kishim trupin shpirtëror, nësë kishim mujtë me egzistu këto, me folë, me marë frimën e ti edhe me bisedu, me e bo që të mabet që po e bojmë. Tash, zakonisht problemet që shfaqen si simptoma fizike, po së qërish kur është në pytja anë këti depresioni, stresi, ato janë blokada energetike. Kjo është arsua pëse shumica e njerëzve që kanë problemet e natyrës e tjilë, kur të shkojnë të mjeku me i bo analizat, ultrazonin e varkut, gjoksit, fytit, se ankohen që kom shtrëngën fytis, fujnë me marë frym, kom dhimbje në barkë, kom shtrëngën, shtrëngën në gjoks, ja bojnë edhe ultrazonin edhe analizat, edhe ata i thujnë ti je perfektit,
gjithçka është në rregull, sikur pa probleme. Edhe këtu lind konfuzioni mas ne taj person, të qysh mëronim ka du me dek, ju po më thoni, s'kam kur gjo, sepse është problem energetik. Edhe radi, shumica edhe e smundjeve e kanë problemin energetik, më kuptan mirë, po që kjo është, dhe me thonë, medicina meret me aspektin fizik të njerijut, kurse bioenergjia meret me aspektin energetik, apo shpirt në orë të njerijut. Cëla qënë ankesat më të shpeshtat njerëzve që, cëla qënë ato halët të tyne që së dikan që... Sot, problemi më i shpesht në kritë botën, në nivel global, është me ankth, me depresion dhe stres. Këtu e në motra dhe vlazin me njëna tjetërën. Edhe, unë me ndoj që kjo është përshka këtë dinamikës së jetës, edhe përshka këtë shpërqendrimit të madhë të njerëzve me gjanat tjera përvecë se me vetë vetë. Për këtë arsye, se cili njeri është mirë me nda kohë për vetë vetën pak. Nëse jo meditim, kur që është në mëngjes me dalë, gjysore me e bo një hetë që në natyru, se me da një kohë që ti kimi ja kushtu vetë vetës të ndë. Edhen, njeri du të me qenë, vetën du të me dash më shumë se gjithë kanë tjetër. Se në momentin që ti e konsideron vetën, dje që e ke konsideru krejt botën. Të thonë, nëse ti për me qenë ajo e mira në shëshni, e len vetën kështë për me bo mirë dikujna, ajo nuk i bjen që ti e mirë, ajo i bjen që ti e viktimë. Në mënyrë të pavedishme ti e shëndran vetën në viktimë. Kështu që para çdo konsiderimi tjetër, njeriu duhet me konsideru vetën mbi të gjitha. Edhe... Për shkak qësaj dinamike që e përmenda, gjithë i dyti thuja se ka problem me ankth, me depresion dhe stres. Ka njerëzë dhe probleme tjera, po kjo është, dhe me thonë, në mas alarmante prezente në shoqërin tonë, në gjithë sferë tjetës. Mirë, andem, po jo, a këni pas në do njëherë problem me depresion, ju personalisht, me depresionin, me ankthin, stres, përshkak se njerëzit gjithmonë do shta ju shohen një farë forme, pak ma të përsosër, gjithë fityrat publiket, po jo, a këni pas problemet e tila? Edhe nëse këshë mujtë me ndonë do një rast për publikon? Pa tjetër që po, njerëzit menojnë që spiritualizmi është po që dashuri, lule, bla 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 bla. Adin, spiritualizmi është për njerë që e përjetojnë në ferrin e në tokë. Pa pas nevoj me shku atje. Adin, unë gjithë mund të thëmë që rruga me e fështirë edhe lufta me e madhe është me vetë vetën. Edhe jo rasishtë unë e marrë këtu ku jam. Ku marrë si rezultat i sfidave që i kom kalu me vetë vetën, edhe do është shumë sfida me kalu për me ardhiri këtu. Më thonë, kom pasë edhe në gjendje të ankthit, po sa që rrështë gjatë rukëtimit meditative dhe krejt ato i kom te kalu kada kadale, edhe jo marrë dherit e që kjo pikë, kur mo nuk i kam ato probleme, sepse jëmë në nivel tjetër të vetëdijes. Edhe përshkak se jëmë në nivel tjetër të vetëdijes, të one nuk mundet me, nuk kanë vend mo ato gjana. Edhe është edhe një thanja Einsteinit që thotë nuk mund është me zhidhë një problem me nivelin e njëjtë të vetëdijes me të cilin është krijuaj problem në radhë parë. Dhe më thonë duhet një vetëdije ma e naltë. Kështu që për me mri njeri duhet vetë me kalu në përferë, për mos mi unda, dhe më thonë, ati zhvillimit vetë, edhe me u balafaqu me kreqët të sene, të cilat ndodhin kur ti e fillon rrugtimin brenda vetes, por rezultati është i bukur mës nej. Nëse me të vërtet i e konsistent edhe pa marë parasysh a vitiri, a bajrama, qka është, dhe me thonë, ti e din qka kemi bu në momentin që të qosh më njës, me meditu. Pas jenë edhe, në rastin tem, jenë edhe praktika tjera, pregaditja për ditën, me i aktivizu meridianet energetike, pregaditja ushqimit me shumë dashuri, unë i flas ushqimit, thonë, edhe ujit. Edhe se ujit ka memorje, thonë, i kam një dy orë që i ndoj për vetën, prej momentit që qona prej gjumit.
Po po duhem ndal si ju flet, se ndoshta për njerëzit. Po është, e keni, kjo është publike, është në YouTube, është një test që e ka bërë një shkencëtar japonez. Në fakt shkencëtarët rusë e kanë zbuluar të partë që uji ka memorie. Kurse e keni testin në YouTube për shkencëtarit japonez, ku i merr 3 gavanoza, të cilat i mbush me orez, edhe njëonë si thotë të dua, tjetër si thotë të urrej, edhe njëonën e injoron totalisht. Mas një javë, kësaj që i ka thonë të dua, orizi është hala i bardhë, kësaj që i ka thonë të urej, ka fillu më mykë, a këto që e ka i një ru, kjo është nëzit totalisht. Është mlunën mykë. Gjithë sen ka memoria. Para ju flesë. Kjo është sen i dokumentum shkencërisht. Lidën e keni një YouTube, për të ka bërë shkencëtari japonez. Kjo është shumë e rëndësishme, na së më mirë me padave, këtu na po folim për sene që janë dokumentume. Mirë, ande prapë me ndalë personalisht që ke jeta jote, se ndo shtë atë shumë njerëzve ju interesant, edhe ne e kemi shumë të rëndësishme që për mes juve me përqu energji pozitive, për ditë e ko, forës, kuraj edhe për gjitha ta persona që po palafaqohen ndo shtë me sfida dhe probleme të ndryshme njëtë, ndo shtë dikush është në prag që me u dorëzu dhe po është një intervistohat në këtë rast edhe jesi shpresi dritë në një farë forme. Po, cëla ka qenë vështërsia më madhe cilën e ka kalu Andine. Vështirësia më e madhe. Sigurisht sfida kemi gjithë në jetën tonë. Unë kam kalu shumë vështirësi një jetë. Një që gjithmonë është pak po, më. Unë kam kalu shumë sfida në jetë, po për mua sfida ndoshta më e vështira ka qenë ndarja jeme prej bashkëshortës tem, sepse është diçka që nuk e kam pritë në jetë. Edhe ka qenë bagi sfit, ka qenë bagi e rondë me, për mu. Mirë po falë qësaj meditimit që e bëj dhe kësaj pune është shumë interesant përvërsisht të dhimbjes dhe për cilën kom kalu. E kujtaj shumë mirë një ditë kur kom ronë dy gojtë dhe i kom drejtu Zotit dhe kom thonë kriju si mi dashur e di që planet e tuja janë më të mira se dëshirat e mija. Edhe ashtu doli, më thonë, kërkush kërkujna nuk i përket në këtë botë, kërkush kërkon nuk mundet me obligu me zërë me najtë në këtë botë, kërkush kërkujna si takon në këtë botë, kështu që unë e kom një parim shumë tjeshtë një jetë, edhe i parim është kë. Më thonë, kush dënë me najtë me mu, letrën me mu, kush dënë me najtë me mu, mundet me shku edhe s'ka nevoj asë me më spjegu pse. Kjo është liria absolute. Me kërkën njëtë nuk krijet për hatër diçkafit. Me se se nginë, më sërë. Kjo faktikisht është dëshuria e vërtet. Po që duhet një forcë gogja e madhe? Po duhet, duhet një forcë gogja e madhe, po unë e kom te kalu dhe kom njerës që vi me të njëtin problem, të unë që e kam vështirë me te kalu, po unë po thëmë që, unë e veç kisha përvoj një 8-9 vjetë me meditim, kërë më ka ndodhë ajo, kështë që për ato jam shumë falenderus. Edhe jam falenderus për këjtë senet që më ka ndodhë njëtë. Na jemi shumë interesant në natyra jo njërzore, që na falenderohëm veç për senet e mirat e Zotit. Po në gjithmonë thëmë kriju si imi dashur, faliminderit për të mirat që i kam, dhe për të këqijat që si kom. Mirë, kështë interesante dhe tërë një kësisht kjo. Andin, ju keni shumë raste në përgjithshmëri, për cilë është rasti më emocionus që e ke pasë dheri mësët. Që ndoshta dhe ndihë, sa do pak krenuar në fundit ditës, që ke mujtë me ndihmu, me lecu gjendjen. Po, pa tjetër, pa tjetër. Se njerëzit sigurisht bina të me shumë halë dhe dirtë që shohin një zgjidhje. Pa tjetër që po, ne kom cek edhe maherët që 95% rasteve i kom të sukseshme, e nuk është pak. Po, zakonisht rastet ma emocionale janë kur klientat përjetuin zbrazje emocionale. Se ka njerës për shemën që kanë haru kur kanë kajt, i janë mbledha të blokadat emocionale mbrenda vetës edhe na, kur të punojmë me bioenergji faktikisht, na fillojmë i aktivizu kanalet energetike dhe me i shkarku që ato blokada ka dalë. Edhe në momentin që shkarkuan ato blokada,
ka reagim emocional, fillojn me çajt dhe unë jo thëmë qitë e krejt është normal, për së mërzit, sëpse në qëtë formë, në qëtë mënyra të dhe dalin jashtë, në qëtë formë edhe pastrohet njeri. Dhe thonë, mënyra ma e bukur, se nuk po du me pasi diqka negative, mënyra ma e bukur që e kalon, që na e kalon Zotin neve si mundësi për me u pastru emocionalisht për emocioneve të blokumeve dhe energjive, është loti. Mirë, po që kështë mujtë për shambull andin për fond të kësa intervjisa, është shumë interesant intervjisat e mira dhe që janë, që kanë shumë këshilla mesaje, do këtë se përfundojnë shumë shpejt, por që kështë mujtë diçka me praktiku që... Na mundë me provu diçka të ty, është bëkshyr, a pëndjen sensacionin e bioenergjis dhe pse jo? Vështu umi më që, po. Hajtë të shofin. Qeli qytë, më rëshin thellë. Okej. Okej, nga kjesë emocionale. Okej, atëherë barku ka një hera? Kalëzën drejtë? Jo. Qëtë jo kini blokatë në barkë që qëtë? Ose aje bo operacion në herë ose diqka? Në izorë që ure në diqka? Okej, që qëtu është qëtë pjesë qëtu. Nuk të ndodhë me të herë ka një herë. Veç është blokatë e lehtë, që do të thotë hala nuk i ka ardhë vakti me reagu ose diqka. Okej, hajde ta provojmë qëtash. A pëndjen e energjin kena më mundu pak me punu me çakrën e solar plexusit, që të kupeshane, që të problem. Edhe kemi më mundu në punaj me sym shqel, se më duke me vizualizu, edhe ta këqyrim a pëndjen diqka, ose qka pëndodh. Okej? Okay? Okej. Okay. Veshëm shqeli sytë, merë frimë thellë. Okej, okay. Të rekom që të është apo ndjenë në i sensacion diqka, apo ndodhë diqka? Êshtë një energji që të gjithme për së po ndjenë. Qa është? Ku për e një qatë energji? Që të gjithme ose qatë që së pëmun është me spiku? Në cilën pjesë për një? Ka koka. Ka koka. Tjetër kun? Një onaj kun tjetër. Okej, okay. Që të është që ka dhe me thonë? Ke qeli svit? Qërëm ku i kom durë, të barku, apëshe? Okej. Okay. Barku e reprezenton kokën, egon. Solar plexus e reprezenton nësi. Më thonë, panvarësisht ka është interesante energjia, panvarësisht ku punën ti, energjia shkën që ty ku duhet. Okay. Më thonë, në mu i ndorë me punu, ti me thonë peni komën. Mm-hmm. Po qka është me rëndësi? Me rëndësi që ti penin që të prezencë. Më thonë, penin që diçka është ka ndodhë. E tash, kjo është diçka e shkurt, sa me prezentuna për shqyqus tonë. Mirë po kjo është procedur që zgatë 30 dhe në 40 minuta. Okay. Kuptan, edhe duhet me punu bajegi, mas pari duhet me pregadit trupin. Nase bënëm pregaditjen, po jenëm direkt, vetë sa me përjetutit diçka. Po kuptan, që kjo është. E tash, pësheli sytë, se duhet me dalë për fushës tonë energetike, shejtë durt. Qëtu ku i kishtë o kratë, qëtu do të pak me të godit. Okej, okay, mërëshim thellë. Mirë, edhe shtu. Tëk, edhe tëk. Edhe u kry. Që që kjo është? Dhe më thonë, ti spjegon ata shtis shëpate që të ndjenja, po mund është me spjegu. A tu duke si me të leviz diqka si me. Interesante, një ndjesi interesante. Po që kësë që e ndjesi interesante? A kësë si e pimne? A kësë si tu levizdi diqka, si kur bubreca? Jo, që pak që si e pime, se së po di... Ajo du me thonë që energjia ka fillu me funkcionu, du me thonë, është të shku që aty ku duhet. Ta është paramenoti kur punon 30 dhe në 40 minuta me një klient, qëllimi është i me pastru çdo pjesë energjetike, okay. Mas një me mush me energji pozitive, mi tërhek energjit negative, e ta është paramenoti që farë levizje ndodhin aty,
do të thonë, kur bua të aman seansa, si seansë. Në një pjesë e kryva, pjesë tjetër vi kësmet. Okej, okay, no problem. Faleminderit shumë. Të lutem shumë. Për mesazhet, për këto teknika edhe për vetë prezencën tonë që ishi pjesë e emisionit. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi me që në emisionin e juaj, erdha me shumë qef. Faleminderit edhe juve që ma bëtë ftesën, edhe u ndjeva shumë mirë në këtë ambient me kaq elegancë që e keni ndrejtë. Shumë faleminderit. Të lutem shumë. Atëherë të nderuar shikues, ky është emisioni kësaj jave, ne shihemi të shtunën tjetër, po në të njëjtën orar. Mirëmbëjtje.